Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni i fundit për këtë javë i magazinës Lajmet e fundit në RTK, e në të cilin tek pjesa qendrore sonte do të fokusohemi në ngjarjen më të madhe kulturore të mbajtur ndonjëherë në Ballkanin Perëndimor, Manifesta Bienalia Evropiane Nomade, e cila këtë vit do të mbahet në kryeqytetin e Kosovës në Prishtinë. Për këtë ngjarje e cila niçisonte dhe do të zgjas 100 ditë e në të cilën do të marrin pjesë mysafirë të ndryshëm në më shumë se 30 shtete të botës, do të flasim vetëm pas pak në studio me Bekim Ramkun nga Fondacioni Kosovar i Arkitekturës. Si zakonisht lajmet e fundit vijnë edhe me të gjitha ngjarjet e tjera të cilat shënuan ditën e sotme, e bashkë me to edhe rubrikat e zakonshme që i kemi tek lajmet e fundit, por në fillim ju ftojmë të ndiqni kryetitujt për sonte. Në mbarim të mandatit, presidenti shqiptar Ilir Meta vizitoi Prishtinën, takoi krerët e shtetit dhe partive politike, tha se i mbetet merak që nuk mund bëj më shumë për Kosovën. Pas SBA-s dhe Britania e Madhe shpall persona non grata deputetin e Partisë Demokratike të Shqipërisë Sali Berisha. Në Prishtinë nis festivali Manifesta 14, kryeqyteti i Kosovës bëhet destinacioni mysafirëve të shumtë nga e gjithë bota. Me ndërmjetësim në organizatës e kombeve të bashkuara arrihet marrëveshja Rusi-Ukrainë për eksportimin e dritrave ukrainase. Kosova dhe Prishtina në veçanti pritet të jenë në qendër të vëmendjes së mediave botërore, të kulturës dhe artit, pasi që sonte edhe zyrtarisht në kryeqytet është hapur Bienalia Manifesta 14, e cila po mbahet për herë të parë në Ballkanin Perëndimor. Gjatë 100 ditëve, artist, arkitekt dhe shumë ekspert nga 30 shtete të botës do të bashkohen për të shkëmbyer idetë dhe përvojat e tyre në disa fusha. Me këtë rast, prezidenti Avjosa Osmani theksoj se artistët tanë të rinë e bën Kosovën e referencë globale, ndërka që kryeministri Kurti deklaroj se për mes manifestës do të shojmë Kosovën të shpaloset në më të mirën e saj. Është një fakt i njohur gjithsesi se Kosova është vend i rinisë. Prandaj, është kënaqësi që artistët tanë të rinë e bën Kosovën e referencë globale për këtë ngjarje të madhe kulturore. Edicioni 14 i manifestës përkon me 14 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Kjo traditë është një festë artit, por po aq është edhe një dedikim për lirin tonë. Është një përkushtim ndaj përpjekjeve tona të përditshme për të nxitur ndryshime pozitive, reforma kuptimplota dhe zhvillim të vazhdueshëm. Këto janë edhe vlera që promovon manifesta. Manifesta zgjodhi Prishtinën këtë vit. Ajo zgjodhi traditën e ndërthurur me modernitetin e cila bashkërisht i shton ngjyrën, shpirtin dhe bukurinë kryeqytetit tonë. Si vjet, qyteti manifestës po merë rimiqërimin e 14 në qytetin e Prishtinës. Ne jemi edhe të lumtur edhe me fat. Ky përqafimi manifestës në Prishtinë është pothuaj se një dashuri për fatin. Një nomad evropian udhëtues ndalon për të takuar popullin e Kosovës, popullin e pandalshëm të Kosovës. Prishtina ka qenë gjithmonë një qytet i gjallë dhe kreativ, edhe në ditët më të këqija, kur të qenurit shqiptar ishte shumë i rrezikshëm. Gjithmonë kishte një jetë kulturore që ndodhte në tokë, koncerte dhe ekspozitat u rritën si këpurdha brenda kafeterive dhe restoranteve, brenda shtëpive private dhe bodrumeve. Besoj se është pikrisht kjo qëndrueshmëri kulturore që ka ndezur një farë estetike që është ngulitur në thelbin e shoqërisë sonë sot. Është kjo qëndrueshmëri që e bën Prishtinën dhe Kosovën kaq të veçantë, marr guximin të them edhe unike. Kur Prishtina u zgjodh si qytet nikoqir në bashkëpunim intensiv disa mujor, u mahnita kur pash se si manifesta arriti të zbuloj pikërisht këtë frym të popullit ton. Prandaj sot jam plotësisht i bindur se në 100 ditët në vijim, përmes manifestës do të shohim Kosovën të shpaloset në më të mirën e saj dhe do të shkëlqej. Pra automatikisht ne tash e kemi Prishtinën në kulmet të medjave botërore të artit e kulturës si një vend nikoqir i manifesta, si Bienales Manifesta 14, e cila po ashtu përveç që ka pru artist të ndryshëm botëror këtu, e ka kriju edhe një platformë fantastike për artistët tonë të vendit, një numër i madh i artistëve tonë,
është pjesëtar, tash pjesë e manifestës 14. Ndërkaq, ministri i Kulturës Hajrullah Çeku tha në një intervistë për TK-n se manifesta është edhe lobim ynë politik për të ecur pa u diskriminuar në rrugën tonë integruese evropiane. Ndjekim intervistën e ministrit Çeku të realizuar nga gazetarja Lumira Kelmendi. Si po e vlerëson nisjen, pasi që ka pas edhe dy ditë më herët ngjarje? Faleminderit shumë, urime edhe juve, urime edhe gjithë qytetarëve të Kosovës. Besoj që ky është një moment shumë i rëndësishëm për kalumën tonë, sepse është ngjarja më e madhe historike kulturore që mbahet ndonjëherë në historinë e Kosovës, por me po aq rëndësi edhe për të ardhmen tonë, sepse është dëshmia më e mirë që Kosova jonë e vogël me zemër të madhe ka edhe kapacitet, edhe dëshirë dhe vullnet për të mikpritur ngjarjet të tilla të rëndësishme të artit në botë. Unë besoj që nga sot kur bëhet edhe hapja zyrtare, pamjet besoj flasin vetë, ka një gjallëni ndryshe për qyteti. Nga ky moment ne duhet të komunikojmë edhe mund të komunikojmë më ndryshe me Europën dhe me gjithë botën. Ne duhet ta tregojmë historinë tonë të vërtetë, rinin tonë, gjallërinë tonë, kreativitetin tonë, artistët tanë, siç e thatë edhe ju. Nga mbi 100 artistë që marrin pjesë në manifesta, rreth 40 janë nga Kosova, është numri më i madh ndonjëherë në historinë e manifestas. Manifesta është një nga ngjarjet më të rëndësishme evropiane dhe botërore të artit bashkohor, dhe shumë e rëndësishme ta potencojmë faktin që para Prishtinës manifesta ishte në Marseille në Francë, pas Prishtinës shkon në Barcelonë. Prandaj edhe Prishtina jonë, kryshteti jonë është në grup me qytete shumë të rëndësishme europiane, dhe kjo e bjen që ne nuk dallojmë fort as nga këto qytete, as shtetet e tjera, kemi edhe shumë punë për të bërë përpara, mirë po këtë herë po rikonfirmojmë rëndësinë që e ka kultura dhe shërbimin që e bën kultura shtetit dhe promovimit ndërkombëtar të shtetit tonë. Le të ndalim një tek një çështje ku zyrtarët dhe kretë institucioneve të Kosovës kanë bërë si lloj thirrje që është liberalizimi i vizave. Edhe ju e keni përmendur në diskutime së bashku me organizatorët e manifestës, e keni dhënë z kësaj çështje që më në fund edhe qytetarët e Kosovës të kenë mundësi të lëvizin lirshëm si të gjithë qytetarët e botës. Mendoni se do të ketë ndikim manifesta në këtë çështje? Janë rreth 150 gazetarë nga gjithë bota që do t'jen këtu gjatë këtune 100 ditëve, dhe janë nga mediat më prestigjioze evropiane dhe ndërkombëtare. Nuk janë vetëm gazetar të kulturës, po janë edhe gazetar të që mbulojnë çështjet e tjera, dhe jam shumë i bindur që kur do të shkruajmë për Kosovën gjatë këtune javë dhe muajve, një nga temat më atraktive për ta, por e dhimbshme për ne, do t'jetë çështja e liberalizimit të vizave. Ne ju kemi thënë atyre dhe të vazhdojmë të themi për ta shfrytëzuar këtë platformë që na ofron manifesta, që kjo rini, këta qytetarë, nuk ka kuptim më të vazhdojnë të diskriminohen, nëse gjithë bota vjen në Prishtinën tonë, jo vetëm artistët, po ne presim edhe mbi 100.000 vizitorë dhe turist nga gjithë bota, për të ofru art bashkohor të nivelit ndërkombëtar në këtë ambient të tona të jashtëzakonshme, monumentet e trashëgimisë, hapësina publike, ku një numër i madh këtyre artistëve janë nga Kosova, por nuk është që punojnë vetëm në Kosovë, po janë artistë që punojnë në vende ndryshme të botës. Atëherë ku dallon kjo shoqëri, kjo rini? Po përfaqësojnë Kosovën ndërsisht. Absolutisht, nga të tjerat ne kërkojmë trajtim të barabartë me rajonin, ashtu si trajtohen shtetet e tjera nga Bashkimi Evropian, dhe po e rithekësojmë faktin që para 4 viteve vetë Komisioni Evropian për herë të dytë ka konstatuar që Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret për liberalizim të vizave. Pra, manifesta nuk është vetëm art, është fuqia e artit për ta transformuar një qytet, është dëshmia që një shtet ka kapacitete për të jasë e çfarë portretizohet shpesh përmes propagandës ose narrativave të tjera negative, por në të njëjtën kohë dhe mundësi për ta përçuar dhe mesazhin ton politik. Prandaj të gjithë duhet bëhemi bashk, ta shfrytëzojmë maksimalisht këtë mundësi, 100 ditë art, 100 ditë aktivitet të manifestës për dërguar imazhe sa më të bukura nga shteti jon, nga kryeshteti jon, por edhe për të artikuluar kërkesat tona për barazi, për dinjitet, çështja më thelbësore në këtë rast në raport me Europën natyrisht është liberalizimi i vizave për shtetarët tanë. Zotri Ministri, falenderoj shumë për kohën dhe uroj që sonte vërtet ta festojmë hapjen e manifestës. Do të festojmë gjithë së bashku dhe në të njëjtën kohë do të jemi bashkë gjatë 100 ditëve për ta
rikonfirmua dhe njëherë rolin e artit dhe të kulturës në zhvillim në vendit ton, natyrisht për të siguru që edhe gjithë të prurje me vizitorë dhe me artist gjatë të 100 ditëve do të kenë impact drejt për drejt edhe ekonomik dhe turistik për qytetarët tam, për bizneset tam. Patjetër, ju falenderoj shumë. Pra, si që tham, edhe në hyrje të këti edicion informativ, në Prishtinë sonte ka nisur Festivali Artit Bashkohor Manifesta, i cili do të zgjas deri më 30 tetor. Si pas organizatorve, ky festival pritet të sjellë kryshtetit deri në 100 pjesëmarrës, prej më shumë se 30 shtete të cilat do të paraqesin ekspozita, evente, performanca dhe ndërhyrje në hapësira publike të ndryshme të Prishtinës, në mesin e tyre edhe kryetarë të qyteteve, si dhe ata nga Palermo e Marseille. Përveç këti festivali, këtyre ditve në Prishtinë po mbahet edhe festivali i gastronomisë, ndërsa në muajin tjetër do të mbahet festivali Sunny Hill, ku po ashtu pritet të zbarkojnë yje të njohura të muzikës botërore. Por përveç vizitave, çka përfiton Kosova me theks të veçantë kryeqyteti, edhe në aspektin kulturor, në imazh dhe në aspektin ekonomik, do të flasim me Bekim Ramkun nga Fondacioni Kosovar i Arkitekturës. Mirëmbrëma zotri Ramku dhe faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën. Sonte nisi manifesta. Çka në fakt është manifesta? Po manifesta është një anë prej bienaleve më të mëdha të artit në botë. Edhe muj me thonë, ndoshta është në rang njajt me bienalin e Venedikut. Ndoshta jo rëndësishme sa bienali e Venedikut, po gjithsesi me bienalin e Venedikut, me dokumentin edhe me manifesta, janë ndoshta tri bienalet më të famshme në botë, ose më me zaqe që përmenën gjithë kontë. Zotë Ranku, për me sqaru për shikuesit, në fakt, sepse ka disa dhe që i bëhet shumë promocion këti aktiviteti natyrisht me të drejtë, për shkak se është një ngjarje shumë e madhe kulturore dhe e cila po mbahet për herë të parë në Ballkan dhe për fatin tonë të mirë po mbahet në kryeqytetin tonë në Prishtinë. Çfarë aktivitete është përmban, çka pritet të ndodhë gjatë këtyre 100 ditëve sa do të jetë manifest? Po tash për pos ekspozitave që janë të 100 ditë të ekspozitave, kanë edhe performansa të gjalla, drejt për drejta. Për shumë la Striti e ka pasë sot një performansë, do të ketë gjatë 100 ditë dhe performansa tjera. Kene për shumë Bonet vetë e ka një kurs të hapën me 3D printera, ku mund të shkojnë fëmit, për shumë, për mduke që është dhe dytë në ditë më zga vofsha, ku mund të shkojnë në grant edhe të bëjnë një vizatim me bashkë me Bonet vetën, me inxinjertë aty që i kanë, të ndërtojnë atë figurë. Ka edhe anën edukative, mësani është Hivzi Sulejmani, është qendra për narracion, nëse mujme për këthy në Shqip, për narrative studies, për studimet e narracionit, nëse mujme me thanë qërtot, e cila gjatë 100 ditëve do të ketë punëtori, do të ketë punëtori për shkrimet, do të ketë intervista, do të ketë punëtori për bookmaking, dhe më thonë për printimin e librave, dhe më thonë e lidhin e librave. Kështu që për pos ekspozitav, që do janë shumë interesante edhe për artistëve vendore dhe disa, dhe më thonë që nuk janë shumë njën asë për këse për opinionin vendor, e le mu për të këse të jashtëm, mësë evropian, do të ketë, dhe më thonë, edhe këtë elementin e edukativ, dhe më thonë, do të ketë shumë gjarjet. Në aspektin e arkitekturës, një gjë që tashe tri edicione është të i bojë manifesta, është një studim urban, të cilë që janë bërë në Palermo, në Marsej, tashe është bërë edhe në Prishtinë. Në Prishtinë është bërë nga Carlo Rato Associati, nga profesori nga MIT-a dhe Sensible City Lab. Normal, aty kanë qenë edhe shumë stakeholders ose shumë palë vendore, kemi qenë ka Fundacioni Kosovare Arkitekturës, që kemi bojë mapimin e artizimin e apsira publike dhe të objekte potenciale për ekspozim. Kanë qenë në Kotor Apps, Institutit Apps nga Kotori, me Diana Vucini, që kanë bërë, dhe më dhe, studimin e Tiranës, Shkupit edhe Podgoricës, edhe për disa paralele mes këtyne qytetev. Po, studimin urban gjithsesi mundohet që të ledh diçka, një legacy që thonjë, të ledh një shenjë, pas manifestës, e manifestës është sa një mirë. Gjurëm të manifestës. Po, në kuptimin që, dhe më thonë, 100 ditë do të kemi vizitor shumë të hujtë, do të kemi artist famë shumë, dhe më thonë, Prishtina do të përmenet, sincerisht do të përmenet në për revista, në web faqet, njoftura, dhe më thonë, matë njoftura të artit, botëror, që dhe më thonë, është një sen shumë pozitiv.
Po për posa të asoj... objekte do të, nëse më themi, do të prekën direkt? Po, në më thanë, diçka që... Në të lëvizin e për disa vendet kërë qytetit. Po, po, në kuptimin që janë 25 hapsira ku do të ekspozohen, do të këtë, më thanë, hapsira ekspozuse, po paralel me këte janë këto intervenimet urbane për cilat kështu i tregu edhe për shembull si në rasti i Hifzi Sulejmanit, kur bërë një intervenim para Hifzi Sulejmanit për ta bërë atë hapsirë publike, për të larguar veturat nga aty edhe diçka që u prit te për mirë nga qytetarët e Laçës. Më thonë, me momentin kur janë vendosë aty, më thonë, disa banka tjeshta, më thonë, të punu me shumë tjeshtë, kam fillu fëmi të vinë, të pysin që ka ndodhë kjo, kështu që ka qenë një sukses shumë i madhë, edhe metodologjisë, dhe më thonë, të Karlorati Asosiatit, cilët thjeshtë e kam prezentu një metodologji tjetër të dizajnimit urban, që është bottom-up, i thujnë, ose po flasim me këmbë, dhe më thonë, sa njerë vizitojnë një hapsin, e të regon edhe rëndësin edhe suksesin e saj. Për pos Hifzi Sulejmanit, dhe më thonë, si objekt që du i kthehet pra shfrytëzimit publik, spaku për 5 vite tash me manifesta ka siguru funde që ata të funksionojnë, është një intervenim nga Ramla Bor Berlin në Tulltore, dhe më thonë, në fabrikën e Tulltore. Ramla Bor për ndryshë është njëra prej studiove më të famshme në botë të arkitekturës, nuk janë, dhe më thonë, korporet, nuk janë studie madhe, pa janë shumë rëndësishme, dhe për rëndësin ty në fletë edhe që para disa viteve dhe kam fitu edhe luanin e artë në Venedik, për intervenimin e tyre që kam bu Floating University në Berlin, ku e kanë kriju një strukturë e cilja, dhe më thonë, të përdorë materiale vendore, ka dasht me pastru një moqelë. Në të ndodhe dhe me Tulltore? Tash, në Tulltore, ata e kam përzgjedh një piesë, ata dhe kur janë fëtu prej kuratorës, e cila, më dhani, ka njoftë punën në tyne, kur janë fëtu, ata e kam pasë disa lokacionet të mundshme. Ne jemi taku me ta, edhe ju kemi të regu edhe hartën që kemi bërë, edhe kemi shku bashkë me këshyrë, më dhani, cila kishë mujtë me qenë potenciali i ndo një piesë për të intervenu ata. Në fillim ka qenë diskutabilit, më dhani, ata bëjnë në Hifzi Sulejman, po këty nuk ka pëlqyer shumë, do më thonë, Tulltore ose Tregulloria, prej faktit që është e la me anash, nuk është e përdorën. Tash aty gjatë hapjes që ka bërë Komuna Prishtinës para dy ditëve, keni mujtë ndoshta me pasë se ka fillu të transformohet ajo hapsirë. Ramla Bor është të i bo aty punëtorin, më zë ka bosha 30 ditore, janë 20 student, disa vendorë, kryesisht janë të huj nga gjithë Evropa dhe nga Amerika, cilët janë të punu me materiali që ju gjindë aty. Me materiali që ju gjithë, u pastru hapsira dhe janë të e këthy gjithë hapsiren një pjesë, në më pra po folim se Tregulloria është Tulltore shumë e madhe si hapsin, po një pjesë janë të e këthy për nevoja të qëfar do dhe më thonë aktivitetit. Ashtë ne jemi duke planifiku që në shtator aktivitetit, festivalit arkitekturës të imbajmë aty. Debatët, ekspozitët. Zëtë Gjramku, Tulltore është vesh njën apja aty në objekteve që është përzgjedhur në të tjera dhe përshkak që thatë me të drejtë është të lanë në anash, edhe në shikim të parë vrejë që është një objekt i anashkaluar dhe nuk është prej këshëm nga dora e shtetit. Por, nëse kemi parasysh në përgjësi situatën urbane që ka Prishtina, a mund të themi që pas 100 ditësh, kur të përfundoj manifesta, do të shojmë këto lagjit cilat i keni shti në hartën që e keni bërë, do të shojmë pak më ndryshe, apo është te për e vështirë përshkak se ka një kaos urbanistik që është e vërtetë? Qka do mund, qa do shijet për shemblë është intervenimi i koridorit Gjelbërt, që ndodhe të binartë prej Tregullorës dhe të Borra Mizi. Në dhona pjesë është intervenu edhe ideja është që ja të mbetet spaku dërsa e kurudat vendosin të akthejnë në përtorim, ose nëse bëjnë ndo një bypass, në dhona mrapa Arbëris. Ajo kishë me qenë, dhona intervenimi që besoj do të mbet pak ma gjatë, tu i marë parasysh që për 20 vjetë nuk u përdor ajo e kurud dhe nuk përndove që ka më përdor. Mirë, po tje është marë një vendim tjetër nga Kuvendi Kosovës për një projekt hrudhori cili pritet të njësë shpejt. Po, nuk më mërmenja, se edhe me siguri do t'jen high speed trains që thonë që i kanë edhe binar tjera, kështu që nuk janë binar të egzistus që mujnë më përdor. Po, me siguri dhe më thonë, një pjesë të të në kam më përdor, është ideja që e ka shtu Ministri Planifikimit Apsenor Liburni për të bërë një lidhe, një light railway me binar të egzistus, mes fush Kosovës edhe Prishtinës, që njerës me mujtë
spaku persona që jetojnë në fushë Kosove, që punojnë në Prishtinë, ta kanë edhe këtë transportin me kurudha, do të thonë me dhe për trena shpejtuar edhe më shumë atë pjesën. Zoti Ramku, e tham që manifesta ka shëtitur në për shumë qytete të mëdha, si rastisi që Prishtina kësa i ratet një koqire e manifesta 14 dhe e dëgjuam edhe prezidentën Osmani e cila e shpjegoi pse 14 që përkon edhe me 14 vjetorin e shpallës pavarësisë Kosovës. Ajo by chance që thujnë, ka rastisë 14 që po besoj adin meritat për këtë punë ka gjithsesi dhe më dhanë Ylli Rugova me ekipin e vetë në komunë Prishtinës kër kanë qenë bashkë me Vesën sa Qiun edhe Te utën, ose ka posha tërë së përmojnë me nëmën, po ka qenë projekt ambicios për të në dhe, në më thonë, kujna kanë të regu që përdojna me apliku për të apru manifestën, nuk e kanë marrë shumë serioze këtë punë. Sinqeresht, edhe kur kumë një prej yllit, këmë thonë, jo, që fërta në zvinë këto, dhe në. Po, besoj ka qenë koha që lume, ka qenë që Prishtina hala nuk është të zbulume, ose edhe Evropa juglindore, kjo pjesë e Jugoslavia, Ballkani nuk është qa që eksplorume, zbulume prej Evropës. Kështu që gjithë është taj egzotizmi që adin të shojmë qa ka kjo. Ka kërë qytete shumë me atyre dhe matë mirë se sa Prishtinë. Po, tema ka qenë shumë e qëllumë, dhe më thonë, ka qenë edhe tema qëllumë që dhe më thonë me okupimin hapësira publike, me mungesën hapësira publike, që është për 20 vjetë. Na për 10 vite ma heret jena segreguje në nda prej përdorimit hapsira publike dhe prej objekte publike, nuk kanë qenë të qasme për shqiptar. Masani pas luftës, shumë hapsira janë zaptu, dhe më thonë, prej... Dhe vazhdojnë. Prej uzurpatorëve. Po, kështu që avdin, ka qenë edhe tema te për e qëllume, edhe besoj diçka që ka intrigu edhe këse... A ka, deri tash manifesta, zotë Ramku, është në bajtu në shumë qytete, dhe më thonë, të ndryshme të botës, deri në Afrikë të Jugut, madje, por, a ka ndër një qytet në cilin është në bajtu që nga vitin 1990 ka nisë, në vitin 1996 është në bajtu në Rotterdam, nëse nuk avojnë edhe për erë të parë, dhe së fund me tashmën në Kosovë në 2022, në të bëjë në Barcelonë, në basta në Gjermanië, kështë në mëralë, por a ka ndër një qytet i cili ka përfituar konkretisht në kuptimin e pamjes, ndryshimit të pamjes, si që mund të duket Prishtina për shambull pas manifestës? Kjo s'po, adin manifesta fundja është dëmëdhënë një bienale që e artit, që dëmëdhënë vjeni mon ekspozitat edhe shkon, po kanë lanë gjurë, dëmëdhënë kanë lanë gjurë në Palermo, ku ka qenë në qasja e njajshme me, dëmëdhënë, me këthimin apsira publike për qytetartë, edhe ku e kanë marë një palat dvjetër në qendrë të Palermo, që ka qenë, dëmëdhënë, një shkatrumi pashvizum, e kanë restoru, e kanë bë aktiv, dhe më thonë, për përdorime të ndryshme. Tash ashtu është qendra arkitekturës e Sicilisë, dhe më thonë, zbashku me disë organizatat tjera, po të regu te për e sukseshme. Dhe është diçka që, dhe më thonë, e gjallëron që atë pjesën e qytetit që dheri atër ka qenë në vdekun. Tash në Prishtinë besoj, po shpresoj që, dhe më thonë, edhe me investimet shtesë që do i bëj qytetit Prishtinës, për dhe Ministria Kulturës, Qeveria në Tulltore, tu njësë prej ramlaborët intervenimit, me pase, dhe më thonë, a mund të gravitojnë aty njerës, a mund dhe më thonë të koncentruat aty... Ishte nda një bugjet goqa i madhë nga institucionet të Kosovës për mbajtjen e këti festivali ka që prestigjios, rrëth 2 milion euro nësë nuk avoj janë da pikrisht për këtë. Sigurisht, edhe Prishtina përfiton shumë, përvesh në aspektin e këtyre intervenimeve të lirimit hapsira publike, por edhe në aspektin kulturor në atë të imajës, sepse pritët të ketë shumë vizitorë për këto 100 ditë. Shumë e vërtetë. Ma di vetëm në 3 ditë të para, si pas organizatorve, pritët të e ndëri në 5.000 vizitorë. Më thanë, unë tash kisha, nuk janë as artist, po janë arkitekti, më thanë, kisha shok të disa shok nga Berlini, nga Londra, nga Italia, tash sot e pashtë dhe një shoqen nga Amerika që kanë arë të thjeshtë për asë për manifest. Në kurs kanë qenë Prishtinë, po kanë dashë me lidhë me diqka që me pa dhe artë edhe me pa me vizitu qytetin. Në për nëmej, përfitime ekonomik do t'jetë i madhë. Po më bjenë gjitha për ne si vendorë, dhe më thonë për pas promovimit dhe përfitimit financiarë, është shumë e rëndësishme që me mujtë me nëzirë sa ma shumë prej manifestës. Është e rëndësishme që
ti treguat edhe popullatës, që dhe më thonë, kështu të ekspozohet arti, dhe më thonë, mundeni, mund fëmit të vizitojnë këto hapsirat, mund përfitojnë, dhe më thonë, nga edukimi, mbi artin, po edhe ta pasurojmë jetën, në kuptimin që, dhe më thonë, e rëndësishme për neve është që me majtë sa ma shumë hapsira. Pësoj për gjithë ekipin e manifestit vendohë për Ministri Kulturës për qytetin. Kjo është një farë testimi se fundja vizitorët ujtë të kemi, po vizitorët kryesorë dhe janë vendohë. Dhe kjo ka ndodhë në gjitha manifest. Dhe nëse janë 300.000 vizitorë, 100.000 janë të ujtë, 200 janë vendohë. Rastë është dhe me neve, dhe të të kemi edhe shumë, dhe më thonë... A presë në tjetë kë numër ka që madhe vizitorët, këtë me 100.000? Nuk përdi, pak jam skeptik puna e kapacitetit, dhe më thonë, për thithur, dhe më thonë, ase turist. Prishtina ose si Kosovë, dhe më thonë, problem është rasti me këta kolegë që kisha, dhe më thonë, Berlinin, të regun që kishën shumë problem për gjetur hotel. Dhe më thonë, akomodim s'ka pas shuansa. Mështë në mungesa edhe orientimit. Ka shumë probleme sa e përket për shembull nëse dikush dëshon të vitet bëhet, nuk e di nëse janë për përgatitjet më hershme, por nga përvoja me festivale të tjera ndërkombëtare, gjithmonë të lashë ka pasur për ata që kanë dashur të vinë nga jashtë për të marrë pjesë në një festival, për të orientuar dhe nuk kjo është po çka shumë e rëndësishme dhe diçka që më ka mit, domethënë ngjësinë në mendje me një takim që kena pas me Rion Veliaj. Është se thajna të punu intenzivisht me bo lidhje direkte mes kryqyteteve dhe qytetet në maja evropiane me Tiranën. Dhe më thonë tjetë shumë letë për të uthtuar. Dhe është përshtima ka lidhje të mira me Londrën, ka lidhje të mira me shumë qytetet, dhe më thonë Zvicrane dhe Gjermane. Edhe kryesisht mundën i të shenjë dhe më thonë edhe turist, ose këta që kanë ardhë profesionist, po edhe dhe më thonë njerës të ndryshme, dhe më thonë tjesht turist, për ta parë manifestin që janë kryesisht nga këto shtete, se kemi lidhën shumë të letë, dhe vëdhën me to. E besoj që është strategji e qytetit, po edhe e shtetit që t'i bëjmë na këto lidhe, por du të kemi diçka për të ofruar. Vëndë tash, jemi, më dhënë, e kemi një trashëgimi, e kemi një trashëgimi, dhe më dhënë, të kohës otomane, e bizantine, kemi një trashëgimi shumë interesante të kohës këse modernizmit, jugoslav, socializmit, që nuk është qa që njohër. Normal nuk është në nivele të themi që ka dhe shumë vene më dhe ma interesante dhe objekte shumë ma të mdoja me kapitale, por shumë interesant që dhe më thonë dikush kur vjen të shohë ato. Edhe gjithë fascinohen pasirisht me bibliotekën këmëtare. Dhe në të gjitha ato tjetë dikush që do t'i njoftoj për historikën? Po, edhe manifesta tash i ka kriju edhe kjo shumë letë të qasme në webfaqet manifestës, manifesta 14.org, i ka dhe turnet të specializume. Me qëra fjalla, faqa ishte tepër e mirë, tepër e qasë, me letë, me gjitha informacionet, që ka do që dëshiron mund të gjesh aty. Po, për ndryshe dizajnum prej në vendorit, është prej Barthalit të dizajnum për faqa, kështu që adhin është, po, është produkt vendor. E pa, prezidentja në fjalimin e saj në hapjet e ceremonisë që Kosova, konkretisht Prishtina, do të bëhet pjesë e shumë medjave botërore të kulturës të cilët të raportojnë për manifestën që bëhet në Prishtinë dhe kjo detyrimisht ngrit edhe imazhin e shtetit të Kosovës në një rast të tillë. Por në anën tjetër u përmend edhe nga ministri Çeku që në Kosovë mund të vinë shumë vizitorë të huaj, por kosovarët nuk e kanë një mundësi të njëjtë për shkuar në ndonjë festival, çfarë do të thotë që mund të ndjekin në shtetit evropiane për shkak të mos liberalizimit të vizat. Kjo është paradoksale. Po, shumë e vërtet edhe... A mund të shfrytëzohet kjo mundësi edhe në këtë rast? Definitivisht se përlime e vendit kulturore, po edhe për njerës që vinë, dhe më thonë, këtu ajtë themi personi që ka ardhë para dy vite që kemi pas legjeratë online, tash është Ministre e Kulturës Slovenisë, për shumë festivalin tonë. Kërë që lujnë rëndësi ka të madhe kur edhe vinë të huj të këne, se vinë me disa para gjukime, vinë ndoshta PR-i Sërbisë është maj mirë se joni, vinë me të lifarë para gjukime, kur vinë këtu posë që është gjatë verës, andaj edhe përshamu na festivalin e majna gjatë verës, se e kena dhe diasporën, ka shumë dhe më thonë rini, shumë gjallëni edhe vinë njerës me para gjykime, po kërë shuojnë dhe më dhënë gjitha të rënin, kërë shuojnë gjallëni, në shuojnë shumë bare, kafe, kjo ju ndrojtë mendja.
Dhe në fund vizitës, shpesh ka ndodhë, që dhe më dojnë, shumë skeptik kanë qenë për marrë në ligjeru, për shkama ka qenë tash indjeri Markus Frejs i Design Magazine, që është revista ma e madhe online e designit në botë. A ishte këtu, dhe më dojnë, para pandemisë 2018-ën, edhe ardhë shumë e para gjykem. Më dojnë, më sajnë të regoj që njëna për shoqe ftimat në gushta ishë sërbe, tash për para më nëjë që ka mujtë me folë, po erdhë me shumë para gjykem, më zgavosh anë rëtë kë me Ljumiren, pa të qenë intervista me ta, dhe pa tonë Prishtina është qytetë shumë tumë. Dhe në ta, po të adin, unë jam straight forward, edhe një thamë në ftyrë që adin së pëmë bëllqenë që shpëdohë, dhe në po masani e patëm një turnit qytetë, po në do pjekë kjo, dhe në mramin e parë që dëllim, më dhe njëri nuk mu i ke, më dhe me prej... A ka folë për mendësha o dike që ka pa? Jo, po më nëjë, ka qenë një ditë dhe ka po për aeroportit edhe... Nëse ka shku në dhe pjesë... Ka po më shumë dhe që indikuar... Ama, abdhe në ka po sa qasë negative, po në mërami, kur dollim, më dhonë nuk muke për shumë dhe prej mishën atë qëkave që këthejke të këshu dhe atës majtë, të thash vëtë zgojnë anë, dhe prej kajtë këtë këtarë kjarë i nitha. A nuk po mu i me besu, edhe i lau shumë për shtio. Edhe ashtë po, thash, edhe njëra që shtu thash vera, është shumë interesant, kena shumë nightlife, kena tapër të mirë. Shku që janë, po mënoj gjitha ato që për një me jena shtetë e ri, po dhe rini një kena tapër të mirë. Përveç që manifestës bekem, në Prishtinë, pra e vërdit ashtë që këtë vetë, këtë verë, si do mos. Prishtina do tjetë kryeqytet i kulturës në Balkan, sepse ka shumë festivale. Njëri për i tyre përveç manifestës që është ka njësur më brëm, është festivali i gastronomisë, dhe aty, natyrisht që do të ketë për 30 ditë numër të madhë të njerëzve cilët. 30 ditë? Është i planifikuar. Do të ketë numër të madhë njerëzve cilët do të shkojnë dhe do të vizitojnë, do të provojnë ushqime të ndryshme. Do të ketë shefa të shteteve të ndryshme, të shefat më të mirë të shumë shteteve, që do të tregojnë ushqimet e tyre tradicionale, apo më të mira që i kanë. I ka njësur Tirana, më bra. I ka njësur Tirana. Dhe të vazhdojtë edhe me qytete e kryqytetet e tjera. Por, pas kësaj, natyrisht është Sunny Hill, është më i madhi, edhe është një event tepër e rëndësishëm. Qëka do të thëtë për Kosovë dhe për Prishtinën, këvet këto aktivitete dhe këto festivale ka është rëndësishme? Do më thonë shumë, në kuptimin e që t'ja të regojnë një histori për shumë me Sunny Hill, në kam të kolegë i një tash e 20 vite, me thonë, gati 20 vite, 35 vite i një që jetojnë në Shkup, janë Macedonë, dhe gjdo vitë më thonë kena me ardhë në Prishtinë për vizitë. Kur nuk kanë ardhë, më dojnë e ka një farë frike se di pse, po... A janë Macedonas edhe? Macedonas janë, po. Hera parë që kanë ardhë, ka qenë për Sunny Hillin, edhe më thyrën, thajnë ato ardhë në Prishtinë, ma në fundë, lojnë, thash, që ka ndodhë? Pse në të ardhë, a, fillu me qeshtë, a, po, tha, qika, tha. Po, dojnë me ardhë, në Sunny Hill, ta kështu që, tha, ja, shkoj vetë, ta, ja, hajtini me mu, kështu që kanë vendosë me ardhë, sene, po, adin, ma sene, kanë kalu shumë mirë, po, du me tregu që, në më thonë, e rritë qarkullimin e njerëzve, vi njerëz të hargjojnë pare këtu, për posë promovimit, në më thonë, është, dua është, në vim, spedi, është të artesve, pop artesve më të ndaj në botë, kërë që është diqka që te përdu me shvizu. Dhe në dhe berita orën kërë këna pasë, dhe shta kërë ka qenë në pikë, po alo është. Për në me janë edhe në që du me shvizu sa ma shumë edhe sportistat, edhe kej që kena edhe artistat, si Petriti ose si Sisli. Si e pak ju bekim atë momentin kur Sunny Hill për pak na iku në Tiranë. Po. Shka këtë disa të nërësheve në mes të instrukcioneve. Po. Komuna Prishtinës si të fajë ministrisë, qeverisë, ato komunës e Prishtinës? Nuk e besoj që, dhe më thonë, ka qenë e qëllëmshme, po besoj që ka qenë bjurokraci. Më thonë, se personalisht këmë qenë me studion i kyqën në dizajnimin e sajtit të festivalit, dhe di që ka ndodhë, më rravi, e di duke sa i frustrumë është, dhe di sa mundohët, dhe më thonë, me bo këto, dhe di sa i ka dhimët, dhe më dhërë minu moment, më të regu drejtë, një këmë thonë, adin pëse po lodhësh, shkon Tiranë. Dhe po Sunny Hill njëri bregu i dilit, kodra i dilit, të qytë Prishtinë me qëmë Tiranë, adin. Dhe të s'ki pa në kërfaj, që i të bëndzit i dhe që shkon Tiranë. Se më ka nguj, më thonë. Po du me thonë që, adin ka qenë nga dishmëria për shemë dhe tëne, që më marë
hapsin, kanë mujtë me marrë dhe me qira, po të më dhënë aty një ka premtu, aty një ka ofru vetë qyteti, ju ata qytetin, kur shpendit, ju dhënë, po dojna mi ju dhënë një hapsir, që ju kene me pas festivalin për hershëm aty. Më thonë, jo gjithë do vetë, në kanë dollë normal, aty sahere të iman gërmitash, aty duhet mu përmirësu, mu këthy në gjendje fillestare, barit. Pa pas besa dhe reagimet aty po, dhe që vizitor të gjithë ditë shumë të parkut po, gërmitës. Po, sërish dhe më thonë, matë më shumë që për në me e shfytzojnë, dhe na për shumë shkojnë, po të më shumë të ishet që gjithë do më në gjezjen aty, të ashtë pa keqë prej të në mos flasin, dhe më thonë, për florën e faunën që dhe më thonë, ato efektuon. Kështu që mirë është, edhe besoj që tash u zgjedh çaj problem, edhe shpresoj që vit nashëm do të jetë më vonë. Do të jam përshkon Rita, veç tek ne po vjen Dua Lipa dhe sa herë. Po shpërndajmë gjithandaj. Gjithyjet. Mirë, bekim shpresojmë që të paktën në aspektin në aspektet e tjera politikë kryesisht disha them, kur shqiapim shumë shembuj të mirë për ditë kështu si vend. Shpresoj që të paktën në aspektin kulturor të lëmë një shije të mirë, të japim një imazh të mirë, të ndryshojmë edhe imazhin e këtij vendi dhe atë paragjykimin për këtë vend e këtë popull përmes aktiviteteve kulturore. Këta ishin minutat e rezervuar që i kishim për të biseduar me ju për këtë temë. Ju falenderojmë shumë që erdhët. Faleminderit për ftesën. Ju ndam pak nga manifesta, pse mund të vazhdoni edhe për pak. Faleminderit. Se ishin nxe bira, tash me siguri kanë ftuar që. Faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit. Me ftesë të presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta qëndroi për vizitë në Prishtinë. Në vizitën e tij të fundit si president, Meta takoi krerët e shtetit të Kosovës dhe të partive politike me të cilët diskutoi për çështje të ndryshme. Presidenti Meta tha se i mbetet merak që si presidenti i Shqipërisë nuk mundi të bëjë më shumë për Kosovën, derisa e para e shtetit të Kosovës Vjosa Osmani tha se Kosova mbetet shtëpi e dytë për homologun e saj Ilir Meta. Po e viziton Kosovën për herë të fundit në cilësinë e presidentit. Kreu i Shqipërisë Ilir Meta me ftesë të homologës së tij nga Kosova Vjosa Osmani qëndroi të premte në Prishtinë ku prit me ceremoni shtetërore. Me dyert të mbyllura, Osmani e Meta mbajtën një takim pas të cilit dolën para medjave. Duke falenderuar homologun e saj për mbështetje, Osmani tha se Kosova do të mbetet për herë shtëpia e tij e dytë. Ju i keni dhënë mbështetje të pa rezervë Republikës së Kosovës. Keni qenë zëri ynë aty ku ne nuk jemi përfaqësuar e në veçanti zë i fuqishëm kundër tendencave për ndarje të Kosovës e për ndryshim kufish, ide e aventura këto të rrezikshme, pasojat e së cilave po ndihen edhe sot e kësaj dite, por të cilave bashkarisht u kemi dhënë fund. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta tha se tani në përfundim të mandatit ndjen keqardhje vetëm për një gjë. E vetëmja keqardhje që kam është që mund të kisha bërë edhe më shumë në përkrajen e Kosovës. Dy presidentët folën edhe për ishkrarët e UÇK-s që gjendën në paraburgim në Hagë. Dik Marti ka tentuar ta shtrembëroj të vërtetën që ka ndodhur në Kosovë. Një luftë gjenocidale e Serbisë kundër popullit të Kosovës. Por përgjigjen e ka marrë edhe nga vetë prokuror të specialës, si që dini prokurori Williamson, ndër të tjera në raportin e ti, thot që nuk ka argumente për trafikim organesh. Pra, këto thashe theme, të cilat atëher ishin miratuar në një raport të Këshillit Evropës, tashmë kanë rënë në tokë. Ne nuk harrojmë, sa do që dikush edhe mund ta ketë një dëshirë të tillë. Se kush insistonte më së shumti dhe kush bënte presion më së shumti që të themelohej gjykata speciale para disa vitesh. Ish presidenti Thaçi, ish kryeparlamentarët Veseli dhe Krasniqi dhe drejtues të tjerë do të tinë të mbrojnë me shumë dinjitet këtë luftë të drejtë të popullit të Kosovës. Pas Osmanit, radha i erdhi takimit me kryetarin e kuvendit të Kosovës, Glau Konjufca. Kryeparlamentarja falenderoi presidentin Meta për ndihmën dhe kontributin e dhënë ndaj popullit të Kosovës gjatë mandatit të tij. Gjatë qëndrimit në Kosovë, Meta pati takim edhe me kryeministrin Albin Kurti.
Të dy u pajtuan që duhet ketë më shumë koordinim në politikën e jashtme dhe në atë rajonale në përputhje me orientimin demokratik, qëllimin e përbashkët për antarësimin në Bashkimin Evropian dhe të forcimit të Aleancës Veri Atlantike. Dëshirojmë që ti kemi edhe institucionet shtetërore, por edhe politikanët përfaqësues në bashkëpunim të ngushtë, ashtu që të bëjmë edhe më shumë, edhe më mirë. Meta u prit edhe nga kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Memri Krasniqi. I pari i PDK-s nuk la pa përmendur miratimin e rezolutës në kuvendin e Shqipërisë, kundër raportit të Dik Martit për trafikim të palidhshëm të organeve njerëzore në Kosovë e Shqipëri nga ishkrarët e UÇK-s. Ju shpreh në emën të PDK-s dhe falënderimin e madh dhe gëzimin tuan për kalimin e rezolutës në kuvendin e Shqipërisë me unanimitet. Ndërkohë, Meta të premten mori edhe një çmim nga i pari i Prishtinës për parim Rama. E pas takimit me krerët të shtetit dhe të partive politike, prezidenti shqiptar Ilir Meta ju drejtua deputetëve të kuvendit të Kosovës. Para legjivënësve kosovar, Meta tha se Kosovën dhe Shqipërinë e lidh gjithçka me njëra tjetrën, teksa deklaroi se Shqipëria i mbështet fuqishëm për pjekjet që edhe Kosova të jetë antare NATO-s. Presidenti i Shqipërisë në largim Ilir Meta ju drejtua deputetëve të kuvendit të Kosovës. Në përmbyllje të mandatit të tij, Meta theksoi se Shqipëria e Kosova lidhen me njëra tjetrën me gjithçka. Kjo lidhje e pandashme Shqipëri-Kosovë i ka rënjët të gjaku i derdhur dhe sakrificat sublime të etërve të kombit dhe të herojnë vetan më të lavdishëm, nga Gjergj Kastriot Skënderbeu tek Adem Jashari, nga Ismail Qemali tek Ibrahim Rugova. Pa fajësia udhëzve që sot gjenden padrejtisht në akt, do triumfojnë mbi çdo tentativë pashpresë që synon t'i kthej agresorët në viktima dhe viktimat në agresor. Theksoi se Shqipëria i mbështet fuqishëm për pjekjet që edhe Kosova të jetë antare e NATO-s dhe se Shqipëria ka hapësir për të forcuar pozitën e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Shqipëria ka mundësit dhe duhet bëj më shumë në këtë drejtim. Si vend antar i NATO-s, si antare jo e përheshme në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, si vend që sapo nisi për fat të mirë negociatat e antarësimit me Bashkimin Evropian, Shqipëria ka një hapësir veprimi ende të pashfrytzuar sa duhet në dobi të forcimit të pozitës ndërkombëtare të Kosovës dhe të antarësimit të saj në të gjitha organizatat ndërkombëtare dhe rajonale të mundshme. Meta tha se Kosovës duhet të hiqen sa më par vizat dhe se duhet të binden shtetet që nuk e kanë njohur ende ta njohin atë, derisa theksoi se dialogu me Serbinë duhet të shtyhet përpara që të arrihet njohje e të mos humb misioni i nisjes së këtij procesi. Nga Saranda e vogël që qante në Kukës e vetmuar në prill të vitit 99 dhe një Sarand tjetër këtu në kuvendin e Kosovës. Sa shumë Saranda. Ish-kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha është shpallur non grata nga Britania e Madhe. Këtë ka konfirmuar vetë deputeti i Partisë Demokratike gjatë një konference për shtyp. Sipas Berishës, në letrën ku njoftohej se ishte shpallur non grata nga Mbretëria e Bashkuar, rënditeshin akuzat për korrupsion, për lidhje me grupe të krimit të organizuar dhe kriminal, të cilët kanë paraqitur një rrezik për sigurinë publike në Shqipëri dhe në Britani të Madhe. Në Prishtinë për herë të dytë pombahet forumi i solarëve, i cili sot mblodhi zyrtarët kryesorë vendor dhe ndërkombëtar të sektorit energjetik, si dhe investitorët. Ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, tha se është koha për të zhbllokuar potencialin diellor. Është koha për të zhbllokuar potencialin diellor, kështu tha ambasadori i SBA-s Jeffrey Hovenier në forumin e solarëve që pombahet për herë të dytë në Prishtinë. Planet e Kosovës për të lansuar ankandin solar në shkallë të gjerë, gjatë këtij viti do të shufishojnë mundësitë për investime në energji të pastër. Kosova është e gatshme për më shumë investime në sektorin e energjisë së ripërtritshme.
Ai ka avantazhe të qarta gjeografike dhe është pjesë thelbësore për një rrjet energjetik tërsisht të ndërlidhur që i shërben jo vetëm Kosovës, por rajonit. Tani është koha për të zhbllokuar këtë potencial diellor. Forumi gjithashtu prezantoi një panajir të zhvilluesve diellor të tipit biznesi-biznesit, ku kompanitë vendore kryesore të energjisë diellore dhe huadhënësit prezantuan dhe plasuan shërbimet, produktet dhe përvojat e tyre. Te kalimi i krizës botërore energjetike dhe tranzicioni energjetik kanë në qendër tri elemente kyçe. E para, garantimi i sigurisë së furnizimit për secilin qytetar të Republikës së Kosovës. E dyta, sigurimi përballueshmërisë së kostos së energjisë. Dhe e treta, diversifikimi i burimeve të energjisë të cilat i përdorim. Pasi foli për zhvillimin e energjisë solare, kryeministri Kurti u pyet për krizën energjetike që mund të futet Kosova. Ndërkaq sa i përket kapaciteteve ekzistuese, ne po bëjmë remonte të njësive edhe të Kosovës A edhe të Kosovës B në mënyrë që në muajt e dimrit, kur kosto e energjisë është më e lartë në tregun ndërkombëtar dhe në anën tjetër kur nevojat dhe kërkesa është po ashtu më e madhe, të kemi sa më shumë prodhim vendor. Qeveria amerikane nëpërmjet programeve të USAID-it po punon në zbutjen e ndikimeve negative të ndryshimeve klimatike. Komisioni hetimor parlamentar në lidhje me menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria e Kosovës e ka ndërprerë mbledhjen pas përplasjeve mes deputetëve Mimoza Kusari Lila dhe Ferhat Shala, me çka edhe u pamundësua intervistimi ministrit të financave Hekuran Murati. Shkas për lëshimin e mbledhjes u bë pyetja e Ferhatit për ndërhyrjet e qeverisë në kost, e cila asaroi fjalorin ndërmjet dy deputetëve. Është ndërprerë mbledhja e Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria e Kosovës, ku ishte duke u intervistuar ministri Hekuran Murati. Intervistimi u pamundësua nga deputetet e pozitës të cilët lëshuan mbledhjen pas një debati të ashpër ndërmjet Mimoza Kusari Lilës dhe Ferhat Shalës. Të çështja e kostit, a vlerësoni që keni ndërhyrë pikrisht ju dhe a keni pasur kontakt kur keni obligu direkt dhe indirekt politikisht kostin që ti merre dividenda dhe pastaj jeni kthy përsëri pas afatit kohor dhe keni dhënë kredi për të njëjtin problem? Kredinë se kësha trajtu mështë kishte efekt në periudën kur ja keni morë parët kostit. Shpëndarja dividendës të aksionari parashit edhe me leqë, pra nuk po kuptoj për shfar ndërhyri politike e keni fjallin këto. Kryesusu ne kërkoj fjallin për një ndërhyri për arsuj se kjo që është e para, pyetja është spekulative edhe e dyta po të bëj ekskluzivisht me kompetencët kuvendit. Këtu pajtohen o që për spekulim është kampion. Kampion je. Zëti Shala, sa i përket spekulimeve, ju spekuluat. Ju jeni spekulante, mua, por ju, unë jem spekulante. Ju jeni spekulante me modhe e këti legislacioni parlamentar. Praktikisht. Na shumë komisionin, komisioni mund të vazhdu fani. Por, para lëshimit të mbledhjes, Murati u pyet nga antaret e komisionit për disa çështje. Mu po më intereson me ditë, pra, sa mjetë jënë shpenzu dhe sa i kemi obligim nga këto mjetët që ne i kemi zotu. Më nëjmë të volë për një krizë, cilin ka edhe fushë vëndarin e kemi të kufizume. Nëjmë të volë për qatë periudhë, a është përsaktu dinamika në qatë kohë, a i dini borgjës e janë mes kompanive. Nëse mund në informoni më detajisht, si se keni arritur dhe tek shuma 90 milion. Ministria Financa Punës dhe Transfereve i qëndërën mbra pas zotimit të qeverisë dhe ka për detyrë të siguroj, pra shumën e plot të subvencionimit deri në fund të periudhës tarifore. Murati më pas u pyet se a ka pas takime me ZRE-n para vendimit për rritjen e tarifave të energjisë. Ka pas diskutime dhe ka pas nëpërmjet Ministrisë së Ekonomisë, pra ka mund të pas diskutime. Ne si Ministri e Financave kemi dorëzu komentet tona për sa i përket pra raportit konsultativ që kanë pasur. Pas dështimit të mbledhjes, antarët e komisionit nga ana e PDK-s, Abelard Tahiri dhe Ferhat Shala, thanë se pushteti është duke e sabotuar komisionin. Intervistimi i Muratit do të vazhdoj në një mbledhje tjetër. Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka nënshkruar udhëzimin e ri administrativ ku mundëson uljen e çmimeve të shërbimeve notariale në vend.
Me këtë ullëzim, do të lirohen në tërsi nga tarifa disa kategori përfshirë fëmijët pa kujdes prindror, personat me nevojat veçanta, personat që kërkojnë të realizojnë të drejtat në qendrën për punë sociale dhe personat që përfitojnë nga ligji për ndihmë juridike falas, ka shkruar ndër të tjera Ministrja Haxhiu në Facebook. Policia e Kosovës gjatë ditës së djeshme ka realizuar një urdhër kontrolli në ndërmarrjen publike banesore. Siç thuhet në njoftimin për mediat të NPB-s, bastisja u krye për të marrë dokumente që ndërlidhen me projektin e dyshimt afaristo-banesor të ndërmarrjes publike banesore, që kap shifrën 120 milion euro. Këtë bastisje kjo ndërmarrje ka konsideruar si shkelje të ligjit. Në anën tjetër, bastisjet dhe hetimet ndaj NPB-s janë përkrahur nga grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje. Deputeti Adnan Rustemi në një konferencë për media ka publikuar të dhëna që sipas tij janë shkelje ligjore dhe keq përdorimi pronës publike. Hetimet ndaj ndërmarrjes publike banesore për dyshimet se ka shkelje ligjore në procedurat të dhënjes në shfrytëzim të pronës tek investuesit privat i ka mirëpritur lëvizja vetëvendosje. Gjatë një konference për media, Adnan Rustemi nga grupi parlamentar i Lëvizjes tha se rregulloria e brendshme e NPB-s, përmes të cilës është dhënë në shfrytëzim prona e paluajtshme, ishte miratuar disa ditë para shpalljes për dhënje në shfrytëzim. Me një afat prej vetëm 3 ditësh, kinse për të aplikuar dhe me përzgjedhjen e një kompanie e cila ishte themeluar vetëm disa ditë para shpalljes, kanë qenë indicie të qarta se projekti ka qenë i kudisur dhe kjo ka qenë piknisja të gjitha shkeljeve të denoncuara më pas të këtëve policisë. Ligji nuk lejon që prona publike të jepet në shfrytëzim të përhershëm, fjala shfrytëzimi përhershëm nuk ka bazë ligjore, ka shfrytëzim të përkohshëm, por nuk ka shfrytëzim të përhershëm. Antare televizjes vetëvendosje përmendën si fakt projektin i cili ka vlerën e rreth 120 milion eurove, për të cilin si pas tyre nuk pati diskutim publik, dhe se nga investimi privat i planifikuar në pronë publike, ndërmarjes publike banesore do t'i takonin vetëm 36% të investimit. Në këtë konferencë u kritikuan edhe përfaqësuesit e komunës së Prishtinës, të cilët vazhdimisht kanë qenë të heshtur ndaj dyshimeve të ngritura. Reagimin e tyre sot e ka kërkuar edhe RTK, por të njëjtit nuk janë përgjigjur. Ndaj hetimeve të ndërmarrjes publike banesore kanë reaguar edhe përfaqësuesit e Partisë Socialdemokrate, të cilët thanë se gjatë bastisjes policia e Kosovës i ka ndalur kamerat e sigurisë për afro një orë dhe zyrtarëve të saj i është ndaluar qasja në dy kate të ndërtesës. Kryetari i kësaj partie Dardan Molliçaj tha se kjo ngri dyshimin se policia ka shkuar në vend të ngjarjes për të montuar dëshmi e jo për t'i gjetur ato. Gjatë bastisjes të martën të ndërmarjes publike banesore, e cila zgjati 3 orë si pas PSD-s, dyshohet se policia e Kosovës i ka fikur kamerat e sigurisë për 55 minuta. Kryetari i Partisë Socialdemokrate, Dardan Molliçaj, tha se ky veprim është i kundërligjshëm. Ne kërkojmë hetim të menjëhershëm të këtyre veprimeve policore. Nuk ka asnjë rast të vetëm që mund ta gjeni që policia i ka ndalë kamerat e sigurisë. Policia, edhe kur ka urdhër kontroll, në urdhën e kontrollit e ka të shkruar se çka mund të konfiskojë dhe çka duhet të konfiskojë. Policia ka drejt me kërku kamera, po jo me shkyç kamera, jo me shkyç jashtë leqë. Policia nuk ka drejt në asni qështë, asni objekti që e kontrollan, me bo pa prezencen e pronarit ose përfaqësuesit ligjor të ati institucioni ose ati objekti që e banë. Nga kjo provon që ne kemi pasë ndërmarrje, ne kemi realizu dikon 37.000 euro të hyra në vjet. Nga kjo marveshje, të hyrat, nga kjo pronë, ndërmarrjes i rritëshën në 3.9 milion euro në vjet, pri 37.000 euro në 3.9 milion euro. Nga policia e Kosovës kanë thënë se janë në pritje të procesit hetimor të prokurorisë së shtetit dhe më pas do të deklarohen për këtë çështje. Autoritetet në Rumani kanë shpallur gjendje të jashtëzakonshme në së paku 10 rajone pasi valja e motit të ngrohtë po shkakton thatësi, zgjarre dhe probleme të mëdha në shumë pjesë të vendit. Moti jashtëzakonisht i ngrohtë, i cili po mbretëron mbi Evropë, është duke shkaktuar probleme të mëdha në Rumani, ku autoritetet u detyruan të shpallin gjendje emergjente në së paku 10 rajone të vendit.
Si pas njoftimeve, thatësia e shkaktuar nga periudha e gjatë, pa të reshura, është duke i rrezikuar gati të gjitha të korrat në vend, ndërsa në shumë prej fshatrave dhe disa qytete, tani më kanë filluar restriksionet e ujit, pasi që nivellet në shumë liçej dhe lumej kanë arritur pikën kritike. Meteorologët madje thanë se besojnë se temperatura do të vazhdojnë të rriten edhe gjatë fundjavës, duke arritur më shumë se 43 gradë Celsius në hije, dhe shtojnë se thatësia e madhe do të ndikon edhe në rritjen e zjarave, të cilë tani më kanë shkatruar qindra hektar të pyjeve apo tokave pjellore. Ata gjithashtu paralajmëruan se nuk presin që temperatura do të ulen 9-30 gradë gjatë edhe së paku 10 ditëve të ardhshme. Ukraina, Rusia dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara kanë nënshkruar marrëveshjen e cila do të duhet të mundësoj eksportin e drithrave Ukrainas në tregjet botërore, duke ndikuar kështu pozitivisht në çmimet ndërkombëtare të ushqimit. Pas negociatave të gjata dhe presioneve të shumta ndërkombëtare, Ukraina dhe Rusia me ndërmjetësimin e Turqisë dhe OKB-s kanë arritur marrëveshjen e cila duhet të lejojë eksportin e drithrave ukrainase në tregun botëror. Sipas njoftimeve, dy palët nuk i vendosën në shkrimet në të njëjtin dokument, por në kopje identike të marrëveshjes. Megjithatë, besohet se kjo do të mjafton për zbatimin e saj. Kreu i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, i cili ka qenë njëri prej ndërmjetësuesve kryesor, e ka përshëndetur marrëveshjen, duke thënë se ajo do të ndikojë pozitivisht në tërë botën dhe shtoi se në nivel personal ai beson se kjo marrëveshje është arritja e tij më e madhe në jetë. Përveç lëvizjes së drithrave ukrainase përmes detit të zi, marrëveshja besohet të përmbajë detaje të cilat i lehtësojnë Rusisë eksportin e produkteve bujqësore dhe plehut artificial, të cilat, edhe pse nuk janë sankcionuar deri më tani, kanë mësuar rënje të mëdha për shkak të mosgatishmërisë së investitorëve të paguajnë për gjërat që vijnë nga Rusia. Edhe pse ende nuk ka shumë detaje rreth marrëveshjes apo informata se kur do të fillojë zbatimi i saj, raportet nga bursat botërore thonë se menjëherë pas nënshkrimit, çmimet e ushqimeve bazë në tregjet globale filluan të bien, përderisa ekonomistët thanë se besojnë që rënja e çmimeve do të vazhdon gjatë javëve të ardhshme. Pas pauzës dyvjeçare në qytetin spanjoll Anguiano, është rikthyer festivali tradicional i vallëzimit në Këmbalec. Pas dy viteve të pauzës e shkaktuar nga pandemia e COVID-19, qyteti spanjoll Anguiano ka rikthyer festivalin tradicional të vallëzimit në Këmbalec. Ky festival, i cili daton nga fillimi i shekullit të 17, tërheq mijëra vizitor nga vendi dhe bota në qytetin Anguianos, duke luajtur edhe një rol të madh në ekonominë lokale. Vallëzimi në Këmbalec shihet si njëri ndër festivalet e pakta të cilët kanë mbetur të pandryshuar me qindra vjet, dhe në vitin 2018 ky festival ishte shpallur pjesë trashëgimisë jo materiale të njerëzimit. Dikun zjarre e temperatura deri në mbi 43 gradë Celsius, të tilla pritet të jenë edhe gjatë ditës së nesër në vendin tonë, e dikun tjetër rreshje shiu e vërshime, pamjet pa koment vinin nga Austria. Kjo është rubrika e fundit në lajmet e fundit të fundit për këtë javë. Ju falenderojmë që të gjithëve që na ndoqët dhe ju urojmë një vikend të këndshëm. Natën e mirë dhe bashkëmiru pafshim. Miru pafshim.